që besa që shkresa. Tanë këtë popullë du letrat dorë, me kontrat, me vull, me firme, me gjitha. Nuk dalim rrug madhe. Unë jam rrug madhe sot, me 13 familë dorë. Mua nuk nga vra një, më ka vra veti 13. Nga shduk për i venit, nga shduk për i Shqipëris. Nuk do të kërkojmë azil. Atur për i bosë, nuk im të bo lukë me Besërbin, as me Turkun, as me Afganistan. Imi luft mrena për mrena. Luft mrena për mrena, kjo ai luft e pa pa me kun bot. Pra i bajziri, e kle vis nonë, se më hiku atë dit, ke sonë sa që drejnë i sërës. Parlamentare, që avë hiku, të dëshim me të kuve, hiku, vishla dy lafe, ka zonu policë. Nuk imi zhujnë am policë, policia ka zhujmë ne. I bajziri më të bëhën viktim e kriminisit e qeverisë. Deputet vë bëjësirë, gjithë deputet si janë aty, dalit në apin logori, se për votat vinë shumë merë, i regullojmë, nërëshim rrugën, 30 vjeta rruga pa nërësh. I bëjësirë më qesim peshe ploka, kemi pas zakon gjatë dimit, për baktin, i mishim solat me fyre, me dushkë, me që mos mërdhejtim. Kurse poplën me shqit jashtë sëtë, për shqejti për borë, ishte ke katra, par dikë ke katra, së tura shqej e borë, të dalë peshe ploka jashtë. Jo letrat falsa, se këtë janë letrat falsa. Unë jam 78 vjeqe. Asë në mërejë, shtetë, s'ka shtetë si mërejë, s'ka policë si mërejë mo.